Kosovarët tash e disa muaj po përballen me vështirësi ekonomike. Qytetarët po paguajnë më shumë për produktet në raport me vitin e kaluar, si shkak i inflacionit të lartë. Por si pas të dhënave që ka kryeministri Albin Kurti, progresi ekonomik në vend është në rritje, ashtu si mira vendet të reja pune. Në total, si pas ti, janë regjistruar afër 40.000 vende të reja të punës, që sharake po i cilësojnë këto të dhëna nga partit opozitare në vend. Ne po e shohim që vërtet e kemi një kryeministër të paftë, një kryeministër të padijshëm, një kryeministër i cili nuk din me shevris, një kryeministër i cili po e përmbyll vitin e dytë të mandatit të tina, pa arrit me përmbush asë dhe një sukses të vetëm, pra gjitha janë këto çështet e cilat e bojnë pamënshme, e bojnë të pamënshme, dhe më thonë, me pas rezultat qeverisja tina. Krejt këtë, kryetari LDK-s Ljomir Abdigjiko, po e quam propagand. Në dy vitet e ti të qeverisjes, janë të yrë disa nga rekordet më negative ekonomike në vend. Tre treguesit kryesor makroekonomik, a i inflacionit i deficitit tregtar e i rritjes ekonomike, japin sot pasqyrën e vërtet në vend. Reagim kundështues ndaj Kurtit pati edhe kryetari i AAK-s, Ramush Haradinaj. Rritja ekonomike si pas Bankës Botërore është 3.1%, e jo si shë projektuat jo, 10.5%. Inflacioni, po ashtu si pas Bankës Botërore, është 19.1%. Kjo i bjen se fuqia blerës e qytetarit e Kosovës është përgjysmuar. Prandaj, deklaratat për rritje ekonomike, pa fakte, janë ofendim për një vend e për një popull të tërë. Qeveria nuk do të më qenë shumë e gëzume ose me prezentu këto si një rezultat shumë i lartë, se në realitet me një normë të inflacionit ka shtë nalt, edhe e rritje ekonomike që është realizuar vitin e kalum, në kosht që vrejet direkt në kualitetin e jetës njerëzve. Një reagim në të cilin Begjet Pacolli nuk ja përmend emrin kryeministrit, politikani e biznesmeni i cilësoi fantazi të dhënat e qeverisë.